Përshëndetje shikues të nderuar, po nisim këtë edicion të zgjeruar të lajmeve të orës 15 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në minutat në vazhdim do t'ju njohim më të reja të fundit nga vendi, rajoni e bota. Do të flasim edhe për pandemin Covid-19 dhe zhvillimet politike në vend. Me musafir në studio Drejtori i përgjithshëm i policisë Rashid Çale ka raportuar para antarëve të Komisionit për çështje të sigurisë lidhur me menaxhimin e situatës së sigurisë gjatë pandemisë. I pyetur lidhur me shkarkimet e fundit që kanë ndodhur, Çale i tha se flet vetëm sa i përket kolegëve që janë pjesë e policisë. Tutje, ai theksoi se në komision është pyetur edhe për rastin e deputetit Behgjet Pacolli, ku është përgjigjur se policisë i takon që të intervistojë dhe të di se çfarë shqetësimi ka ai. Çale i tha se në komision është diskutuar për qendrën e studentëve që është shndruar në karantinë dhe rolin e policisë. Ambasadori i Italisë në vendin tonë Nicola Orlando konfirmoi se fluturimi i parë direkt Kosovë-Itali do të realizohet me 21 maj. Orlando thanë se gjatë periudhës që kur kanë qenë të mbyllur kufit, u kanë dalë në ndihmë të gjithë atyre personave që kanë pasur nevojë të kthehen në Itali. Gjatë izolimit ne siguruam kthimin përmes Tiranës e të gjithë italianëve që kërkuan ndihmë. Kjo do t'i lehtësoj gjërat përfshirë punëtorët kosovarë që kthehen në punët e tyre, shkroi Orlando në Twitter. Kosova vendosi t'i mbyll kufit ajror dhe toksor për shkak të pandemisë Covid-19. Zëdhënësi i policisë për rajonin e Ferizajt Toger Agim Gashi në një intervistë për TK ka deklaruar se në përgjithësi situata e sigurisë në këtë komunë është e qëndrueshme gjatë pandemisë. Si është gjendja e sigurisë në rajonin e Ferizajt? Sa i përket gjendja e sigurisë në rajonin e drejtorisë rajonale të policisë në Ferizaj, mund të thënë se kemi një gjendje stabile, kemi një gjendje të qetë, nuk kemi të raportuar gjatë kësaj kohe raste të cilat do të cënojnë sigurinë në përgjithësi. Janë disa raste të vjedhje të imta, bicikleta, diçka, por nuk kemi raste të rënda. Toger Gashi, gjatë kësaj kohës së pandemisë kemi rënja apo ngritje të krimit dhe sa ju jeni përgjigjur ftesës për të zgjidhur të gjitha rastet që janë në procedurë? Po, njësitet policore janë në gatishmëri dhe përgjigjen në çdo rast të cilat raportohen nga qytetarët, por në përgjithësi kemi një rënje të veprave penale, vjedhjeve, gjithashtu dhe aksidentet janë në rënje. Dhe me thonë kemi një rast shumë të vogël të aksidente me dëme materiale, si dhe rastet kriminale të tjera kemi shumë përmi 40% në rënje. Gjatë kësaj kohë është raportuar edhe dhunë në familje? Po, sa përket dhunë në familje, mund të themi se është ngritur numri i rasteve, por nuk janë raste të cilat, siç jemi mësuar, të dëgjojmë bashkëshortët në veti, por kemi edhe raste tjera ku vëlla me motër kanë pasur probleme, vllazlit në vete, sigurisht edhe kanë ndikuar dhe situata e pandemisë. Toger, kur jemi tek gjendja e pandemisë, do thotë sa qytetarët e rajonit të Ferizajt po i përgjigjen do thotë ndalesave të cilat janë përcaktuar nga institucionet qendrore? Po, njësitet policore janë të angazhuara, sidomos në vendet ku është frekuentimi qytetarëve më i madh, sheshet, paqet, por në përgjithësi në të 5 komunat të cilat i mbështeten drejtoria rajonale e policisë, qytetarët janë vendisuar, janë duke i respektuar në plotësi të gjitha vendimet dhe rekomandimet nga institucionet shtetërore, por prej 23 marsit deri me ditën e djeshme, mund të ju informoj se kanë qenë 127 raste, në të cilë kanë qenë të përfshirë 446 persona. Po, inspektorët sanitarë komunalë bashkë me policinë i kanë proceduar inspektorët në procedurë të më të tjeshme. Dhe 446 persona. Nga komuna e Ferizajt do të shkojmë përsëri në Gjilan, atje do të flasim lidhur me gjendjen e sigurisë në rajon të Gjilanit. Pra, tani e kemi gazetarin Azra Gushin në lidhje të drejt për drejt, i cili do të zhvillojë një intervistë me zëvendës drejtoren e policisë rajonale në Gjilan, nën kolonelin Shaban Azizi. Azrem, përshëndetje, edhe tash në këtë edicion të zgjeruar të lajmeve, po e kaloj linjën tek ju për të diskutuar për çështjen e sigurisë në komunën tuaj.
Faleminderit Djelza për derisa po flasim kemi me fol për sigurinë, në koloneli më ka dalë pak pi kuadrit, afromo, nuk jam me virus, mirë është, në rregull. Kolonel, qysh po e menaxhoni situatën e sigurisë në Gilan, kur e dim që tash edhe në kohë pandemie keni pas masa shtesë në punën që po e bëni? Po prej 13 marsit, kur kemi fillu të merrem me çështjen e koronavirusit, ne veç kemi rrit kapacitetet e policisë, kemi zgjatë orarin prej 8 orë në 12 orë, ashtu numri i policëve edhe jemi të menaxhu situatën ashtu siç jemi. Peshivin edhe tash është mirë, jemi të kënaqur edhe situata e sigurisë se përket kriminalitetit është e mirë tash për tash. Kemi raste të raportuar në dhunë familje kur e dim që tash krejt njerëzit janë mbyllur. Ka raste në dhunës të familje, po nuk mund të themi me saktësi se mund të jetë pasojë e situatës. Jo, nuk është rrit numri, është numri në sozat normales. Dashur të them që nuk mund të themi që është pasojë ndoshta e. S'kisha me thonë sozat normales, nuk është normale me pas dhunë. Po nuk është normale, është e vërtet. Mirë, po edhe në të kalumen kur situata ka qenë ndryshe, kemi pas raste të dhunës të familje. Po tash për tash jemi të menaxhuar mirë situatën. Po si po e menaxhoni gjatë ditës se kemi një numër mjaft të madh të veturave, të qytetarëve, po shohim edhe vetura qendrave tjera që po frekuentojnë, domthonë ka një lëvizje gjithandej më të madhe, më të shtuar. Po tash kohën e fundeve të masave të reja kemi lëvizje më të madhe të qytetarëve, po e shihni edhe në kamë edhe me automjete, për shkak se tash njëtën kohë personat që me 3 numrat parafundit të njoftimit lëvizin, që do të thotë është 3 fishi i numrit qytetarëve që kanë lëvizur shumë para 2-3 javë. Edhe po respektohen këto masa, kemi të arrestuar, Kemi raste kur i sankcionojmë personat që dalin pa leje apo pa numrin e parafundit që e kanë për me dalë. Disa rasteve që kemi qunë prokurori deri tash, saktësisht numrin nuk e di, po kemi mjaft numra të rasteve. Në përgjithësi bëjmë kontrollet edhe të automjeteve edhe të personave me verifiku se lëvizja atyne është në kuadër të sozave ligjore apo jo. Cilat janë sankcionet drejt atyre qytetarëve që nuk e respektojnë këto masa? Po ne në përgjithësi bazohemi në kodin penal edhe në veprën penale. Nëse keni si informace, po e kuptojmë që është punë drejtësisë. Po, kjo është çështje e rregulluar me ligj, edhe na për raste të cilat i hasim që kanë dalë pa leje, i sankcionojmë bazë të kodit penal mos respektimi i rregullave në situatat pandemike. Çka parashef sankcionimi? Po parashef gjoba, parashef. Lëvizja apo gjoba? Jo, parashef gjoba, gjitha këto shkojnë në gjykatë. Gjobat derisa mërim? Po është e përcaktuar me ligj, nuk përmendi çështje e gjykatës që nuk është diçka që është fikse. Nuk është fikse, kjo këtë varet. Ne i procedojmë rastin prokuria, gjykata pastaj vendos. Sepse janë të parapa me gjobat prej deri. Faleminderit dhe ju uroj punë të bashkë. Djelza, kaloj linjen tek ju. Azren, ne të falenderojmë këtu nga studio për të gjitha lidhjet live që i kemi bërë sot gjatë tërë ditës me ju nga komuna i Gjilanit. Vazhdojmë të mbesim edhe më tej me informacione për sigurin, ku 62 persona aktualisht ndodhen në karantinë në qendrën e studentëve. Ditëve në vazhdim pritën të bëhet edhe kthimi i disa qytetarëve nga vendet e Evropës. Për më shumë informacione në lidhje të drejt për drejt kemi gazetarin Arton Mulliqi, i cili do të realizojë një intervistë me menaxherin e kësaj qendre, Fatmir Sfishta. Arton, përshëndetje, nëse më dëgjon, pa kaloj linjen tek ju. Përshëndetje, Djelza, falemderit, si që edhe thatë në këtë paralemrim që sa po e bët për këtë bisedë drejt për drejt nga qendra e studentëve, e cila tash sa kohë është shndruar në karantinë për të pritur të gjitha ata qytetarë të cilët vinë nga vendet të ndryshme të Evropës. Për të gjitha këto ne do të flasim me drejtorin e qendrës së studentëve, zotrin Fatmir Sfishta. Drejtor, falemderit për kohën. Falemderit juve. Si është momentalisht gjendja në qendrën e studentëve që po shfrytëzohet si karantinë? Sa njerëz janë brenda dhe cili është kapaciteti në fakt? Gjendja është shumë e mirë, po funksionon gjithçka mirë. Kemi për momentin 77 të karantinuar, personat që janë të streuar në konviktin 6 për momentin. Kemi edhe 370 vende të lira për të ardhurit eventual që mund të vinë gjatë pas kësaj periudhe.
E kur jemi tek puna e të ardhurve që mund të jetë një numër i tyre jo edhe i vogël, pritet që në ditët në vazhdim 2 fluturime të realizohen nga vende ndryshme të Evropës, ku me gjas të njëjtit nëse konstatohet do t'i nënshtrohen procedurës së karantinimit. Në fakt, a jeni të informuar për këtë dhe a jeni të përgatitur për një gjë të tillë? Faktikisht i kemi të paralajmëruara nga Ministria e Infrastrukturës, Ministria e Punëve të Brendshme, 3 fluturime, 2 nga Evropa, 1 nga Emiratet e Bashkuara Arabe. Dim numrin e udhëtarëve që vijnë, por nuk jemi të sigurt, nuk kemi informacion se sa persona do të ndalen në qendrën e studentëve. Mirë po, ne kemi këto kapacitete dhe për këto kapacitete ne kemi vendje, jemi të gatshëm t'i akomodojmë këtu nëse eventualisht do të vinë në qendrën e studentëve. Nga cilat vende vinë të Evropës? Nuk jemi sigur, mendoj nga Franca dhe nga Britania e Madhe, kurse nga Azia, nga Emiratet e Bashkuara. Është përmendur Italia si vend që do të shfrytëzohet mundësia e ardhjes së qytetarëve, por një gjë e tillë ju nuk keni informata se do ndodhë. Nuk kam informacion për ta. Në ndërkohë është raportuar pasi që i keni dhënë mundësinë të gjithë studentëve të cilët janë banues të qendrës së studentëve, u keni dhënë mundësinë nga dje që të tërheqin gjësendet e tyre të mbetura për shkak të rrethanave në cilat u vendos që kjo qendër të bëhet karantinë për ata që do të vinin nga jashtë. Por ka pasur raportime se studentët janë ankuar për mungesë të gjësendeve cilat i kanë lënë në dhomat ku kanë banuar. Në fakt, si po shkon i tërë ky proces? Faleminderit që më ashtrove këtë pyetje. Nga dje ka filluar një proces i marrjes gjësendeve nga ana e studentëve që ju kanë mbetur gjësendet e tyre, librat, rrobat e tjera. Dhe ky proces ka filluar dje, do të përfundojnë ditën e shtunë për 7 konvikte. Vetëm konviktin e 6 nuk e kemi në dispozicion sepse është me të karantinuar. Deri më tash ky proces është të shkuar shumë mirë. Ka pas disa ankesa nga ana e studentëve për mungesë të disa rrobave të tyre, të cilat ankesa dhe deklarata tyre jemi duhet trajtuar ne si qendër, si staf i qendrës studentëve në bashkëpunim me policinë e Kosovës, sepse këto raste, këto mungesa janë shfaq kryesisht në konviktet ku kanë qenë të akomoduar të karantinuarit. Kërkoj dhe shfrytëzoj rastin përmes kamerës tuaj televizionit publik të Kosovës që t'i falenderoj studentët për mirëkuptimin që e kanë pas deri më tash dhe e vetmja mundësi që t'i shërbejnë kësaj state është të na lënë neve t'i kryjmë punët tona sepse çdo rast eventual që ka ndodhur dhe do të ndodhë, ne do të trajtojmë me korreksim më të madhe. Por për të parandaluar një gjë të tillë i keni marrë masat me kohë, duke bllokuar gjitha ato dollapet dhe gjitha hapësirat e tjera ku kanë mundur të jenë kur ka mundur të jenë gjësendet e studentëve. Për këtë të paktën kam lexuar në disa raportime që janë bërë. Po, sigurisht i keni pa dhe me video, sepse ne kemi marrë masa paraprake, para se të shëndrojmë në karantinë, kemi marrë masa paraprake, gjitha rrobat e studentëve i kemi fut në për armante tyme, i kemi bllokuar, i kemi shenjuar që mos preken. Rrobat që s'kemi mujt i futim në ata armani, kemi fut në keset plastikës, i kemi shenjuar me numër dhomës dhe i kemi fut në vend izoluar. Kemi marrë në masa, mirë po këto rastet që po lajmërohen tash janë duke u analizuar edhe nga ne, edhe duke u marrë edhe policia e Kosovës me raste që janë pak më të rënda dhe sigurisht do të dalim me një përfundim të mirë edhe për neve edhe për studentët që kanë qenë banues. Në ndërkohë nëse kemi parasysh vijshmërinë e numrit të rasteve të reja cilat po paraqiten me COVID-19 dhe nëse kemi parasysh deklaratat e zyrtarëve ose personave të autorizuar siç janë infektologët dhe zyrtarët e Ministrisë së Shëndetësisë, i bie që mundësia që ngadalë ta mbyllim këtë epokën e pandemisë po ofrohet pasi që rastet e shëruarve po shkojnë duke u rritur, ata të infektuar duke rënë. Ka mjaft kohë, por nëse eventualisht brenda muajit ose 2 muajve vendoset që Kosova e ka përmbyllur këtë fazë dhe nuk ka nevojë më për zonë karantinë sa i përket qendrës së studentëve, a jeni ju në gjendje ta bëni gati qendrën e studentëve për të pranuar studentë në fillimin e vitit të ri akademik? Gjithsesi se po, ne jemi të gatshëm edhe pse kemi konsumuar shumë inventar që është kanë për nevoja studentëve. Mirë po, mendoj që edhe qeveria e Kosovës edhe Ministria e Financave do t'i ketë parasysh kërkesat tona që do t'i bëjnë, sepse shumë inventar që e kemi pas, i kemi shfrytzuar për nevojat të karantinuarve. Mirë po, i siguroj gjithë studentët që ne, varësisht prej epidemisë, prej pandemisë,
Ne një moment, nëse na japet një hapësirë kohore, ne do të jemi gati për vitin e ri akademik, që t'i presim studentë e ri. Ju dëshiroj punë mbarë dhe ju falenderoj për kohën, drejtor. Faleminderit juve. Shikues të nderuar, kjo ishte biseda me drejtorin e qendrës së studentëve në kuadër të Universitetit të Prishtinës, drejtorin Fatmir Sfishta. Ju biseduam për gjendjen e përgjithshme në këtë qendër e cila po shfrytëzohet si karantinë tash sa kohë, ndërkohë që ju do të vazhdoni dhe më tutje të jeni me programin e Rtk-s me edicionin e zgjeruar të lajmeve. Në studio keni kolegen Djelza Aslanaj. Mirëmbëjtje me programin tonë. Arton, të falimderit për këtë lidhje të drejt për drejt nga qendra studentëve dhe për gjitha dhe ato fjalë. Pse jo, falimderit shumë, ne do të vazhdojmë me këtë edicion të zgjeruar të lajmeve. Në klinikën infektive të QKUK-s sot gjenden të hospitalizuar 11 pacient, 7 prej tyre me COVID-19. Nga këta pacient, 4 rasti janë në gjendje të qëndrueshme, 3 në gjendje më të rëndë në trajtim me oksigjenoterapi dhe përkujdesje intensive. Unë i ftoj qytetarët edhe me tutjet që të vazhdojnë të respektojnë masat, në radhë të parë të vendosin maskat kur dalin jashtë shtëpive të tyre dhe shumë e rëndësi kujdesin dhe higjienës së duarve dhe distanca fizike. Mos të shqetësohen, situata është në kontroll dhe situata është e menaxhueshme. Ne kemi pasur më shumë se 1700 pacientë të cilët, si me thonë, kanë kaluar në përdyert e klinikës infektive, kanë kaluar në përduart e infektologëve, nga ta dikon afër 200 të COVID pozitiv të konfirmuar, ndërkohë që të tjerët ose kanë qëndruar 24 orë derisa ka dalë rezultate negative, ose vetëm kanë marrë shërbime ambulantore. Është shumë e vërtetë që ja kemi arritur që me kapacitetet e klinikës infektive të menaxhojmë tërë situatën për sa i përket personave që kanë pas nevojë të shtrihen në klinikë dhe të marrin shërbime spitalore. Ju e dini që për klinikës infektive që ku pat përgatitur edhe klinikën e dermatologjisë dhe pulmologjisë edhe me 125 shtetër në dispozicion, që fatmirësisht nuk janë shfrytzuar. Ka pas her pas here kur pacientët e dyshuar, pra që s'kan pas rezultat, kanë qëndruar 24 orë në atë klinikë dhe falenderojmë edhe pulmologët për kontributin e tyre. Por pacienta COVID pozitiv asnjëherë asnjë pacient nuk e kemi lënë jashtë klinikës infektive. Pavarësisht kërkesës së besimtarëve, xhamit në Kosovë do të vazhdojnë të jenë të mbyllura. Kreu i Bashkësisë Islame të Kosovës Naim Tërnava, në një konferencë të përbashkët me drejtorin e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike Naser Ramadani dhe mikrobiologun Lul Raka, mbajtë një konferencë për medje ku tha se hapja atyre mund të sjellë rrezik për përhapjen e pandemisë COVID-19. Neve sigurisht gjithherë do të jemi bashkarisht me ju dhe të shikojmë edhe mundësinë e parë që në jepet mundësia e parë në rihapjen e shtëpive të Zotit për të vazhduar ibadetet tona, adhurimet tona. E di si ndiheni, por bashkarisht e di që edhe ju e ndani mendimin me mua se mbi shëndetin publik të gjithë neve nuk kemi asgjë. Unë besoj se situata epidemiologjike, sidomos prej dje me rënien e numrave, do të shkojë duke u stabilizuar gjithnjë më tepër dhe do të piqen kushtet që në bazë të kësaj situate epidemiologjike, një ditë bashkë prap, ne të mblidhemi kësaj dhe të shpallim mundësinë e faljes edhe në institucionet fetare. Pra kjo neve na bën të mundur që ne të mbrojmë jetë dhe të parandalojmë, sepse mundësitë e vetme, duke pas parasysh se nuk ka vaksina akoma dhe terapi adekuate për këtë sëmundje, masat e vetme kanë qenë këto që i kemi rekomanduar në Institut Kombëtar, por që cilat kanë qenë të mbështetura edhe në organizmat ndërkombëtar dhe që e folëm edhe me myftiun, ne i përmbahemi edhe rregullave fetare të atyre që bëjnë vendet si djepi i religionit islam, Arabia Saudite, dhe vendet e zhvillimit islam ose superfuqive islame, si që është Turqia, të cilët kanë marrë masa duke pas parasysh se me këto masa do të mbrojnë dhe parandalojnë jetë të njerëzve. Për shkak të pandemisë me COVID-19 dhe qëndrimit në shtëpi si masë mbrojtëse, të gjitha institucionet shkollore janë mbyllur tashmë përfshirë këtu edhe ato parashkollore. Qëndrimi mbyllur i fëmijëve po paraqet një sfidë shtesë për prindrit. E për diskutuar lidhur me këtë çështje, tani do të flasim me psikologën e fëmijëve nga mosha 0 deri në 6 vjeç, Mimoza Shahini. Zonja Shahini, përshëndetje, nëse më dëgjon. Përshëndetje, po ju dëgjoj shumë mirë. Zonja Shahini, në rrethanat e krijuara nga pandemia me COVID-19, Ministria e Arsimit me mbështetjen e UNICEF-it dhe Save the Children tashmë ka lansuar një platformë të edukimit në distancë për moshën ashtu edhe siç e thash 0 deri në 6 vjeç. Sa ju mendoni realisht që po ndihmon kjo platformë në raportin fëmijë-prind?
Sigurisht që në reagim të situatës COVID-19 ku fëmijët kanë qëndruar në shtëpi pothuajse prej 2 muajve, domethënë është hapur platforma online edukimin në distancë, i cili proklamon kujdesin, zhvillimin dhe edukimin e fëmijëve nga 0 deri në 6 vjeç. Mendojmë që platforma ka qenë mjaft e dobishme për shkak se kemi marrë komente nga më pozitivet nga prindrit, po dhe nga edukatorët të cilët në fakt kanë zbuluar një aspekt të ri të prindërve, se më përpara gjithmonë ankoheshin që mos ai komunikimi prind edukatore nuk ka qenë nivelin si duhet, dhe si duket COVID-19 ka patur dhe këtë pozitivitetin që ka rritur bashkëpunimin midis prindërve dhe edukatorëve. Ne kemi afërsisht po mbrim të 2 milion njerëz të cilët e kanë ndjekur platformën në mënyrë të rregullt e ndjekin, duke marrë aktivitete të cilat janë të përshkruara sipas grup moshave 0-3 dhe 3 deri në 6. Dhe jo vetëm që ka qenë e dobishme për prindërit në këtë kohë në mënyrë që ato të mund të realizonin aktivitetet në kushte shtëpie, pasi e gjithë platforma është mbështetur pikërisht në aktivitete që mund të realizohen në kushte shtëpie dhe me ndihmën e prindërve, sigurisht në bashkëpunim të ngushtë me edukatorët, por ne jemi kujdesur që platforma të vijë edhe në 2 gjuhë të tjera, pra siç e keni parë platforma tani ofrohet edhe në gjuhën serbe dhe në gjuhën turke, dhe së shpejti do të ketë edhe në gjuhën e komunitetit raj. Pra, në përgjithësi, platforma ka qenë mirë e përdorur dhe jo vetëm nga ajo që ka qenë derisi, mendoj unë, platforma nuk është përdorur vetëm nga prindërit të cilët kanë patur fëmijët në institucionet parashkollore apo në kopsht apo në çerdhe, por është ndjekur në masë të gjerë edhe nga prindër të cilët nuk i kanë patur fëmijët në institucione. Kështu që feedbacku është mjaft pozitiv. Si do të ndihmoheshin fëmijët në këso rastësh, në këso lloj rastësh, të zhvillojnë një vetkontroll në situata të tilla, po edhe prindrit, jo vetëm fëmijët? Kur e keni fjalën për vetkontrollin, e keni fjalën në raport me edukimin apo në raport me marrëdhënien me prindrit? Edhe me edukimin, edhe në raport me marrëdhëniet. Okej. Do thot, ajo që ne shikojmë është që tani kemi brenda familjeve raporte të reja, sepse kemi prindër të cilët janë në shtëpi, kemi fëmijë që janë në shtëpi dhe nuk janë vetëm fëmijët e moshës 0 deri në 6 vjeç, por janë edhe fëmijët të cilët ndjekin mësimin online nga klasa e parë deri në klasën e 9. Pra, në një farë mënyrë, familja është vendosur në një kontekst të ri, sepse jemi në një kohë komplet tjetër, dhe është kërkuar që familjet të krijojnë një rutinë të re, në mënyrë që çdo njeri antar i familjes të mund të menaxhojë tani aktivitetin e vet. Sepse nuk kemi vetëm fëmijë që janë online, por kemi edhe prindër të cilët ndjekin punën e tyre online, apo siç jemi në këtë moment tani, ku ne kemi krijuar kontaktin online. Prandaj në një farë mënyrë mendoj unë që po, ka ndihmuar jashtëzakonisht që njerëzit të rregullojnë rutinën, të kontrollojnë nevojat e tyre, të rrisin përgjegjësitë brenda familjes, por edhe në anën tjetër prindrit në mënyrë të përditshme kanë patur mundësinë që të informohen për aktivitetet të cilat mund t'i bëjë fëmia në çdo ditë, kështu që atyre ju është dashur që të përcaktojnë edhe një lloj kohe për fëmijët e moshës 0 deri në 6 vjeç. Ka patur pyetje nga prindrit se si ta menaxhojnë këtë kohë, si t'i qasen fëmijëve, dhe në platformën online gjithashtu ka përgjigje nga ekspertët se si duhet ta menaxhojnë. Por mendoj që prindit e kanë menaxhuar goxha mirë. Dhe nga trajnimi që jemi duke bërë tani me edukatorët për platformën, kemi raportime që prindit kanë qenë tepër aktiv, janë angazhuar në aktivitete me fëmijët, kanë patur edhe sfida të vogla, por kjo krijimi i rutinës në vetvete ka sjellë edhe këtë efektin pozitiv të menaxhimit të kohës, të krijimit të rutinave të reja, por sigurisht që ka patur dhe sfida, sidomos për fëmijët me nevojat veçanta, apo për fëmijët të cilët kanë patur hiperaktivitet, apo probleme të tjera që janë lidhur sigurisht me menaxhimin e situatës. Zonja Shahini, si mendoni ju, shoqëria jonë në përgjithësi sa i kushton rëndësi edukimit të hershëm të fëmijëve të moshës prej 0 deri në 6 vjeçare? A bëhet mjaftueshëm në këtë aspekt? Jo, mendoj që shoqëria jonë do duhet punonte jashtëzakonisht shumë, kemi një numër shumë të vogël të fëmijëve të cilët janë të përfshirë në çerdhe kopshte, pra e kemi numrin tepër të vogël.
E dyta është, prandaj po them që COVID-19 solli dhe një mentalitet të ri, sepse prindrit nuk është që kanë luftuar me të gjitha forcat e veta për të krijuar mundësi fëmijëve që në moshë të vogël të mund të inkuadrohen në institucionet e edukimit. Mos të flas në nivelin e politik bërësve, sepse fakti që kemi investime shumë të vogla në fëmijërinë e hershme, kjo nuk na nderon, as nuk na respekton, kështu që mendoj që shoqëria jonë do duhet të ishte më aktive, sepse nëse ne duam që të ndërtojmë themelet e shëndosha të shoqërisë tonë, ne duhet të krijojmë një fëmijëri të hershme e cila ngërthen brenda dhe për kujdesin, edhe kujdesin për zhvillimin e tyre, po në anën tjetër dhe edukimin. Dhe mendoj që institucionet do duhet të punojnë së bashku, sepse edukimi i hershëm ngërthen edhe shëndetin, ngërthen edhe ushqyerjen e shëndetshme, dhe gjumin e shëndetshëm, edhe edukimin brenda institucionit, por dhe lidhjen e ngushtë të prindërve me institucionet, pra ai trekëndshi fëmijë, edukator dhe prind. Pra mendoj që ka shumë për të bërë në shoqërinë tonë, edhe pse Ministria e Arsimit e ka vendosur në prioritetet e veta rritjen e numrit të fëmijëve, për shembull organizata jonë në mbështetjen e UNICEF-it pikërisht të qëllim ka, rritjen e përfshirjes së fëmijëve 0 deri në 6 vjeç në komuna të cilat kanë qenë në një lloj dizavantazhi, siç është Dragashi, Lipjani dhe Gjilani, me mbështetjen e UNICEF-it, por mendoj që ka nevojë që të punohet më shumë dhe më lejoni ta bëj dhe komentin e fundit, ka nevojë gjithashtu që dhe edukatorët të ndryshojnë mentalitetin e qasjes në moshën 0 deri në 6 vjeç, të mos kemi këtë nevojën për shkollizim, vlerësim të fëmijëve në moshën deri 0-6, por kemi nevojë që të vendosim lojën dhe të nxënit në mënyrë interaktive, pra dhe këto edukatorët apo mësueset e moshës 0 deri në 6 do duhet të ndryshojnë mentalitetin dhe të shkojmë të gjithë së bashku dhe të krijojmë një fëmijëri të hershme të shëndetshme. Zonja Çajini, edhe një pyetje po e bëj për në fund, do të flasim për qerdhet. Hapja e qerdheve është paralajmëruar në fakt të bëhet në shtator. Deri atëherë bën disa muaj të qëndrimit në shtëpi të fëmijëve. Si mendoni ju, sa do të ndikojë të ta rikthimin në përkopshte? Sa do të kenë ata realisht të vështirë rikthimin në përkopshte? Shikoni, rikthimi do të jetë një periudhë tranzicioni për fëmijët, sepse tashmë ato do të kalojnë një periudhë shumë gjatë me prindrit e tyre, apo nëse jo me prindrit do të kalojnë me njerëz që kujdesen, me gjyshërit e persona të tjerë. Për fëmijët të cilët kanë predispozicionin për të zhvilluar probleme apo kanë vështirësi në përshtatje, sigurisht që mund të jenë ato ditët e para ose dhe muaj i parë problem për tu përshtatur, po mendoj që është e lidhur ngushtë me faktin se si ata e kanë kaluar kohën tani në shtëpi, nëse janë prishur rutinat, nëse prindrit kanë filluar që të krijojnë qëndrimet ndryshe prej asaj çka ka qenë përpara Covidit, definitivisht kjo do ta vështirësojë përshtatshmërinë e fëmijëve në çerdhe. Por nëse ata kanë kaluar një kohë me një rutinë të shëndetshme, ku nuk janë prishur ushqyerja, orari gjumit e tjerë, sigurisht ata fëmijë do ta kenë më të lehtë. Por të presim dhe të shohim, sepse ky është një proces, nuk është çështja për një muaj, është domethënë çështja për 6 muaj. Po për shkak të shëndetit të tyre, do thotë nëse është parë e rëndësishme që të kthehen në shtator do të kthehen. Zonja Çajini, ne të falenderojmë që pranuat jemi bashkë në të lidhje të drejt për drejt dhe të diskutojmë edhe këto çështjet e fëmijëve dhe si ata realisht do ta kalojnë këtë fazë të pandemisë. Faleminderit. Faleminderit dhe juve. Kalofshi mirë. Do vazhdojmë me informacionet të tjera. Në Kosovë nga dje ka nisur faza e dytë lehtësuese kur i hapën disa biznese si dhe transporti urban, ndërsa është lejuar dhe qarkullimi i linjave ndërurbane pas një ndërprerje 2 mujore për shkak të pandemisë me COVID-19. Në vendim parashihen edhe masat mbrojtëse që duhet t'i ndërmarrin kompanitë e transportit publik. Ne kemi filluar me punën sipas orarit të rregullt, pra stacioni është hap në orën 6 të mëngjesit. Dhe kanë fillu dhe linjat e para, unë kam taku linjat për Lipjan, tash në ndërkohë kanë fillu dhe linjat për Prizren, Ferizaj, Mëzgabovsha dhe gradualisht që kanë fillu paksa autotransportuesit të vinë në stacion, edhe pse kemi nga pak ankesë për shkak të fluksit të vogël të udhëtarëve, sepse si duket që edhe udhëtarët nuk janë të informuar mirë, po edhe autotransportuesit nuk janë të informuar mirë lidhur me masën e reja për lehtësimin e lëvizjes. Ne si ndërmarrje kemi marrë masat të gjitha të cilat janë sipas
rekomandimeve të organeve kompetente, ndërsa për këtë masave tjera, për transportuesit, na nuk jemi në gjendje që t'i japim ndonjë rekomandim sepse nuk ka kompetencë jone, sepse ju e dini që ndërmarrja jonë vetëm kryen shërbime të peronizimit. Të nderuar shikues, në kuadër të këtij edicioni të lajmeve, do të flasim ashtu siç e kam paralajmëruar edhe në fillim për zhvillimet politike në vend, ku të ftuar kemi analistin Faton Abdullahu. Zoti Abdullahu, faleminderit që pranuat, jemi bashkë në këtë studio. Faleminderit juve. Dhe të diskutojmë edhe këtë çështje politike. Po i nisim me vendimin e gjykatës kushtetuese që realisht pritet të dalë ky vendim në lidhje me dekretin e presidentit me datën 29 maj. Si mendoni ju, cili do të jetë vendimi i gjykatës kushtetuese karshi këtyre zhvillimeve dhe duke marrë parasysh edhe pandeminë edhe Shigjoni, është një nga çështjet më të rëndësishme, vendimet më të rëndësishme për këtë periudhë kohore të cilën po e kalojmë. E mira as mirës është që të gjithë të mos bëjmë në asnjë variant, asnjë lloj trysnie, asnjë lloj qasje të asaj natyre që mund të interpretohet si trysni ndaj gjykatës, ndaj atyre gjykatësve që besoj shumë se kanë integritet mjaftueshëm që të marrin vendim të pavarur, të marrin vendim i cili në fund të fundit do të jetë i dobishëm për Kosovën dhe për qytetarët e Kosovës. Kështu si kundërshtrova problemin, po që të marrin një vendim që është i dobishëm për qytetarët dhe për vendin është kollaj thuhet. Por nga pozita e tyre, nga mënyra se si tash jemi të polarizuar në këtë sferë, në këtë aspekt, është kogja e vështirë që ata të marrin një vendim e të mos ketë hatërmbetje, po e thëmë zbutit, të mos ketë hatërmbetje, nga se ka indikacione për të mos thënë edhe fakte të cilat mund të shpalos për thënë, për ardhur deri te konstatimi se mund të ketë reagime të asaj natyre të cilët do ta shfaqin një lloj pakënaqësie, qoftë me protesta, qoftë në mënyrë të ndryshme. Sepse edhe në fakt është paralajmëruar. Tash fakti që është paralajmëruar protesta. Unë i shoh shumë brengose. Spari protestat nuk do duhet të lejoheshin as pak. Nuk do duhet lejoheshin as protesta që u bë për teatrin Tiranë. Unë kam mendimin tim që nuk po e shfaqi, se shoh fort të rëndësishme, para çfarë ndodhi me teatrin në Tiranë që u shem. Po kjo s'ka të bëjë me atë që nuk është dashur protest. Nga se nëse është lejuar protesta dhe të lejohet edhe në atë mënyrë si kundër e kanë bërë të organizuar e të mbajnë distancën, prap nuk është dashur për krahët, apo është dashur që kjo protestë kulturore, artistike, me gjithë respektin, nuk është dashur të bëhet, është dashur të zgjedhet formë tjetër për ta bërë. Është mendimi im, thjesht që të mos vi edhe te roli te ajo tjetra që u protestu për aspektet të artit e të kulturës, atëherë protestojmë edhe për çështje të tjera. Në rastin tonë sigurisht do të ketë protesta. Si mendoni ju, cili do të ishte reagimi i lëvizjes vetëvendosje në këtë rast? Po tani cili do të ishte reagimi i qeverisë faktikisht aktuale, qeverisë Kurti, nga se qeverinë Kurti është shoh si qeveri pothuajse një partijake, për fatin tonë të keq. Qeveri, edhe nëse nuk është partijake, është deri në atë shkallë dhe përçam sa unë mendoj që lë shumë për dëshiruar për çdo gjë, çdo veprim që po ndërmiret, çdo qasje, çdo shpalimi çfarë do politike qeverisë për të ardhmen e afërt, asgjë pa përjashtim asgjë s'mund të jetë efikase si duhet, sa duhet, për shkak se nuk ka koordinim ndërmjet lidhjes demokratike dhe vetëvendosjes. Ka përçarje, mos pajtime, linçime e të tjera të saj natyrës që çdo kush mund vitë përfundimi që ju nuk mund ta bëni punën si kundër duhet, as në raport me pandeminë, përkatësisht rrethanat që janë krijuar si determinante e gjendjes pandemike dhe duhet gjetur mënyrë si dilet nga kjo situatë. Ndërkohë që tani po e shohim se po ju del rend që të merren edhe me gjykatën, të hiqen rrethojat nga qeveria, kur pyeten qeveritarët që janë të partisë lëvizjes vetëvendosje, i bishnojnë përgjigje se a do të pajtoheni pavarësisht se a ju konvenon apo jo vendimi i gjykatës, a e pranoni, bishtrimi bëhet, anashkalimi bëhet, nuk jepet përgjigje. Kjo unë e konsideroj se jo tërthorazi, po është drejt për drejt involvim, për të mos thënë edhe më keq kërcënim ndaj gjykatës. Atëherë pse po e thu të presim vendimin, apo pse po konvenon me prit vendimin kur po para gjykon se nuk e pranoj nëse është kundër meje.
Le krejt këtë muhabet. Është e thjesht. Heqja e rrethojave, kjo qasje e qeveritarëve të vetëvendosjes që nuk përgjigjen në raport me diçka që është do duhet ishte e shajnë kuptimin juridik dhe politik për ne që ta respektojmë si diçka e lartë dhe e jona, institucionale. Dhe vetë fakti që në format ndryshme po thuhet se edhe nga kryeministri aktual, po thuhet se do të vazhdoj qeverisjen deri në fund. Jo, do të vazhdosh qeverisjen deri ku të thot gjykata kushtetuese, kështu do duhej të ishte, kështu e shohun. Çfarë do qasje tjetër është e gabueshme, prandaj ajo çfarë tha zoti Kurti sot apo dje mund të gabohem, por është tash vonë se duhet ta lëm gjykatën të punoj të vendos vet, është e vonum ku ishe pak më herët, edhe kur u heqën rrethojat, edhe kur ata rreth teje dhe vetë ti nuk u përgjigje se po e pranoj gjykatën. Çfarëdo që thot e pranojmë nga se e pranojmë shtetin e Kosovës, institucionin, nga se nëse mendojmë që edhe gjykata është e kapur, atë logjika që e presim gjykatën kushtetuese të jap vendimin e saj, më pas ne kundërshtojmë. Shiqoni, kundërshtimi nëse bëhet në kuptimin... A i bie që nëse gjykata vendos për krijimin eventual të një qeverie të mundshme, nuk ka qenë drejt. Do me thonë, unë nuk jam që të mos protestohet si kur të ishin rrethana tjera, po se është mjet demokratik në çdo rrethon që mund të protestosh. Po mos e thuj ma herët si qeveri, si kryeministër, mos aludo, mos ja bo venin, mos e trajto që është ashtu që mund të interpretohet e unë jam ai që po interpretoj, po thonë ti ka i bën presion gjykatës, mos i bë prit, nëse spajtohesh, mandej dil bën protesta, nëse ta merr mendja, po mos i fry kësaj pune ma heret. Nëse më lejon të lutem, pse po ndodh kjo tash? Është shumë e thjesht pse po ndodh, nga se edhe më heret e patëm këtë presion tek gjykata kushtetuese. Unë jam nga ata që mendoj se ajo lloj proteste në balkone me gjygyma të nxjerrë legena, ajo ishte një lloj involvimi, një lloj trysnie, një lloj përzierje tek gjykata, nga se ju përqua mesazhi gjykatës kushtetuese që ti mund veprosh ndryshe, po ama kur ndëgjoj balkonat, këta njerëz mund me dalë dhe me protestu. Dhe mandej njeriu, qytetari i qetë, nalet dhe mendon. Ballaj, thot, ka mundësi që dalin protesta, korritëm në handreqi, përlahëm, nashtë edhe bote dhe ma keq mes veti. Dhe logjika një gjykatë si pragmatik, thot, a diçka, po e prolongojmë, po e shtymë, që ne të qetësohen gjakrat. Prandaj, ata që kanë protestuar në balkona, edhe në forma tjetër, që e kanë tensionu situatën, ata kanë bo presion ndaj gjykatës edhe për me shty kaq sa e shtyn. Me çka ja dhan Chelsin, zotit Kurti që e gjeti formulën që qysh të vazhdoj. Du me thonë të kërcnohet se unë e prishi situatën e tensionoj nëse ju nuk veproni ashtu si shumë konvenon mu. Kjo ndodhi, kjo po të me ndodh prapë. Plotësisht e papranueshme nga një qeveri që e ka psu mocionin. Prandaj unë e shoh shumë të brengosur, prandaj e vlerësoj, sado që me shumë vonesë, ajo që tha zoti Kurti se duhet t'ja lëm gjykatës, po patjetër që duhet t'ja lëm. A mund të bëhet një vendim, a mund të vi në fakt një vendim nga gjykata kushtetuese edhe më herët, sepse data e fundit është 29, por që... Po, juridikisht me atë sa di, po, mund të vi, është marrë parasysh edhe çështja e muajit shet Ramazanit, e Bajramit, e gjitha janë kalkuluar se juridikisht mund të bëhet çfarë do kohë edhe më herët, nuk ka kurfar problemi. Është shtyr aq sa është shtyr, unë kam parasysh që është bërë për shtensionim të situatës, ashtu si kundër shpjegova, kur po e them kështu, nuk po e them në asnjë mënyrë se vendimi i cilin do ta marrin gjykatësit e gjykatës kushtetuese do të jetë nën trysnin politike. Po kam përshtypje, sidomos herën e parë që e kanë bë këtë prolongim me qëllim që shtensionohet situata dhe krejt ne përfshirë dhe vetën time thash sa mirë bëri gjykata, nga se për ta shtensionuar momentalisht këtë gjendje tensionuese e prolonguan punën, thanë shohim e bëjmë me dekretin e presidentit më vonë. Kjo nuk i bjen që ata gjyqtarë janë dorëzu para trysnis, po kjo i bjen që kanë qenë pragmatik e kanë lënë pak më vonë që të shtensionohet. Unë besoj shumë se ka integritet të mirë fill tek ata gjyqtarë dhe besoj shumë që përkundër gjithave, qoftë edhe protestave, ne do ta pranojmë. Unë nuk jam nga ata që ngazëllehem se
shkon kjo qeveri e komenar një tjetër do me na bë mrekulli, nuk jam gata, i bile jam shumë skeptik për qeverinë e re që mund të vi, por prap është punë tjetër, po. Për qeverinë. Lëvizja vetëvendosje pra është pro zgjedhjeve, ndërkohë që edhe Partia Demokratike është pro zgjedhjeve dhe jo një krimin e një qeverie. Ndërkohë që Lidhja Demokratike e Kosovës me partitë opozitare është duke harmonizuar në vazhdimsi, ditët po kalojnë, ata çdo ditë janë duke punuar në harmonizimin e qëndrimeve edhe të atyre se çka do të mund të bënin së bashku. A mendoni që Lidhja Demokratike e Kosovës me partitë opozitare po ngutet në një formë ose tjetër për rreth këtyre diskutimeve, takimeve? A do duhet të priteshin vendimi, të pritej vendimi i gjykatës kushtetuese më pas vazhdohet me çështjet e tjera? Ka shumë sens në mënyrën si kundër e shtrut pyetjen, ka shumë sens nëse konstatohet që s'duhet të ngutet vetvendosja me atë që ti parapri një farë mënyrë se çfarë duhet të ndodhë. Nga kjo prizmë atëherë i bie që edhe Lidhja Demokratike duhet pres. Po në anën tjetër nëse presem, nëse do duhet kishte përkrahje kjo qeveri, që po e quajmë qeveria hote, ashtu po na del mbas të kalkulime që janë bërë, atëherë bile unë kam mendim paksa ndryshe për të mos thënë të kundërt. Lidhja Demokratike në këto rrethana do duhet ishte edhe më e zëshme për ta paraqitur alternativën e saj. Nga se nëse don me amush menin qytetarëve të Kosovës, që po vjen një qeveri që do të jetë më e mirë se kjo, atëherë duhet të jesh shumë aktive, duhet i tregosh qytetarëve të Kosovës, qeveria hotit, ti thotë se unë do ta menaxhoj pandeminë më mirë. Qysh më mirë tregona. Unë e di qysh më mirë, veç një çështje e ka më të mirë qeveria që do të vinte. Nuk është e përqarë në mënyrë të stërkequr sa sa është kjo. Nuk do të jetë qeveria hoti. Nga se Aleanca, LDK, Nisma nuk do të jenë kaq kryeneqe, kaq përkrahme. A do të mund të funksiononin realisht, zoti Abdullahu, Lidhja Demokratike e Kosovës, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, Nisma dhe minoritetet? Si do të mund të funksiononin në një qeveri të përbashkët? Është shumë e vështirë. E do një analizë, besoj se di sa kem kohë, e do një analizë gjatë shohim se ku i ka rënjet, ku i ka vullnetin politik, ku e ka bazën, themelin mbi të cilën e justifikon qëndrueshmërinë e saj qeveria që po vije. Po e kuptojmë, po e marrim si të qenë faktin që kjo nuk po bën që është e përqam, na zhvendosi nga agenda euroatlantike përkatësisht e administratës Trump dhe bëri keq, shumë keq, çuditërisht keq, që na zhvendosi nga kjo agenda. Tani, qeveria hote ka jo shumë të vështirë të bëj disa gjëra të mira. Thjesht do të bëj takim me Grenellin dhe do të ndahet mirë me ta dhe gjithë do ta duart tërkasim. Le të thot kush çfarë të do për qeverinë Kurti, le t'i përmend gjitha, qoftë edhe ato që si ka bë dhe të thot që do t'i bëj. Unë jam nga ata që thon po krejt mirë, po pse u dasht me na i ftof raportet me SHBA-n. Qeveria hoti do ta bëj kët. E di. Qeveria hoti mund me brishtësinë e saj të fitoj shumë. Çfarë? Ka mundësi nëse shihet nga partnerët tanë ndërkombëtar që qeveria hoti mund të hyjë në dialog. Ka mundësi që të ndihmohet edhe nga Shtetet e Bashkuara, edhe nga Brukseli, bile dhe t'i marrin vizat brenda kësaj periudhe, nga se kësaj qeverie të brisht e spjegoj pse po e quajt brisht, i duhet një ndihmë, i duhet vizat, i duhet një ndihmë e madhe financiare, mund t'i marr këto që të vazhdoj, nga se është e brisht në kuptimin që nuk e përfaqëson shumicën. Në qeverinë hoti nuk do t'jenë shumica shqiptare, kjo është brengose, nga se do t'jenë PDK-ja dhe vetëvendosja jashtë. Dhe kjo është brengose, për më shumë, për ta pasur këtë breng alarmante, është fakti se lista serbe do t'jetë me ndikim të madh. Dikush do të thotë po çka keti, po lista serbe ka qenë edhe më herët. Ka qenë edhe më herët. Edhe ligjërisht ka të drejta, ka fuqi mbi parimin e diskriminimit pozitiv. Po ama, tash po hym dialog krucial me Serbinë dhe do duhet të ishim shumë të kujdesshëm që të mos jetë lista serbe aq e fuqishme sa mund të jetë me
qeverin hoti. Kjo është shumë brengosje që nuk do duhet lejohet. Prandaj nuk jam i ngazlyer me faktin se po vjen qeveria hoti, sado që jam shumë që qeveria Kurti të shkojë në shtëpi, të maturohet për të rikthyer ndryshe, e qysh për të rikthyer ndryshe, për të rikthyer ndryshe me faktin që di bie në fije, ta gjej formulën që duhet t'jesh në binar, cilat i ka ndërtuar Kosova në të kalumën e saj, me punë, me djerës, e besa edhe me gjak, që ti dyzësh pro-amerikanizmin me luftën kundër korrupsionit, me zhvillimin e Kosovës, gjë që kjo qeveri Kurti nuk i bëri, prandaj si ndëshkim duhet shkoj në shtëpi. Si e vlerësoni realisht ju këtë 100 ditëshin e qeverisë Kurti? Nuk e vlerësoj. Karakteristika kryesore e saj është që do të mbahet mend shumë me faktin se zgjati pak. Jo zakonshëm pak. Unë kam qenë nga ata që kam thënë se kjo qeveri thjesht nuk do të funksionojë. Është shumë e thjesht që nuk do të funksionojë, nga se lidhja demokratike dhe vetëvendosja kanë aq shumë mospajtime. Edhe kalura e tyre historike, edhe kalura jo fort e largët, ka qenë pothuajse armiqësore, ka pas bile element kriminal se si, jo vetëm si janë linquar, por edhe si ka sulmuar vetëvendosja lidhjen demokratike, dhe të bësh akrobacionet kësaj natyre, të vish dhe të krijosh një koalicion, dhe të thush se e ndërtum na mirë këtë koalicion që ku po ju dalëm, është kogja mos me qenë i sinqert në raport me qytetarët. Nuk kanë qenë të dy palët sinqerta me qytetarët, se në rend parë nuk kanë qenë të sinqerta njëra me tjetrën. Dhe kjo ka deformuar një qeverisje, nuk i ka dhënë mundësi, prandaj ka qenë shumë e thjeshtë për ta kuptuar se nuk mund ta shtysh një qeverisje të tillë me dy mendësi komplet në kundërshtim njëra me tjetrën. Sa është për ta fajsuar vetëvendosjen, e cila thoshte deri dje LDK-ja është e korruptuar dhe një nga ato parti si pani si të gjitha njëjtë, aq është për ta fajsuar lidhjen demokratike, pse ta murr mendja që me vetëvendosjen me të cilën ishte i armiqësuar deri në atë kohë të pajton zonja Osmani. Nga se kjo ishte problemi. Në fakt do të flasim edhe për këtë qëndrimet brenda lidhjes demokratike të Kosovës, por që po dalin dhe po vazhdojnë të jenë të kundërta. Pra, kemi qasje komplet të kundërta në mes të zonjës Osmani dhe akterëve kryesor të lidhjes demokratike të Kosovës. Sa do t'i ndihmoj, a do të duhej realisht zoti Abdullahu të kishin qëndrime kaq të kundërta në mes të një partie? Jo, nuk do duhej, nuk është e zakonshme. Unë e di që ka kuadrën në lidhjen demokratike, politikan pushtetar për brenda që kanë qenë kohë gjatë pushtet, të cilët këtë ndeshje her pas herë të zonjës Osmani me kryesin, me gjithë të tjerë pothuajse apo me pjesën më të madhe, janë munduar ta maskojnë, kamuflojnë apo ta interpretojnë me përpjekjen për ta justifikuar që kjo qasje e zonjës Osmani duhet kuptuar si brenda partisë si mendim ndryshe. Po ky nuk është mendim ndryshe, është tjetër punë mendimi ndryshe kur kem një qëllim, një parim të njëjtë, por mënyra si të shkojmë atje është ndryshe. Te zonja Osmani kem karakteristikë tjetër. Unë e kam thënë dhe përsëris se zonja Osmani është një mini vetëvendosje brenda LDK-s. Dhe kështu dul se e them jap betës drejt ta përsëris konstatimin, nga se e kam thënë para 5-6 muajve edhe më herët. Dhe doli që është ashtu. Sot, edhe sot bashkëbile, disa thanë që si ka mundësi zonja Osmani piqasit prap kësaj LDK-s, partisë saj, në mënyrë kaq kritike, ndërkohë që po thot edhe zogjt e dinë që unë i kam punë të mirë me zotin Kurti. E dini pse thot zonja Osmani kështu? Nga se me këtë qasje që ka qenë kundër lidhjes demokratike, është shpërblyer nga lidhja demokratike. Prandaj logjika e kalkulimit thot, po ti vazhdo kritikoje prap Isa Mustafën, Lutfi Azirin, Agim Veliun, veç kritikoj ti, prap kanë me të shpërblyer ata. Nëse kështu të ka ndodhur. Prandaj duhet ka vertikalitet në parti. A kemi tash një lloj përqarje, le të themi, mes lidhjes demokratike të Kosovës? Ku do të na shpije këto kundërshti brenda partisë? Shiqo, ka përqarje, po nuk ka... I kemi dy grupe realisht, apo jo? Dy grupe, po ata që janë lidhjen demokratike që disa po i quajnë ujë të vjetër, e dinë si ta menaxhojnë këtë situatë, nga se e kanë ditur edhe më herët çfarë do të ndodhë me zonjën Osmani. Dhe do ta menaxhojnë ashtu. Zonja Osmani sot është shumë më e fortë
politikisht në LDK se sa që ka qenë në struktura, por jo në simpati. Më herët nuk ka qenë strukturat larta sa është sot si nën kryetari, si antare e kryesisë, po ka pasur shumë simpati dhe shumë vota, i ka sjell shumë simpati dhe shumë vota Lidhjes Demokratike. Dhe është përblyt hy në kryesi e gjitha të tjera të bëhet në kryetare. Sot është aty, por nuk i ka gjitha të simpati, nga se përkundër gjithave, prap ka një lloj irritimi nga simpatizantët e Lidhjes Demokratike, nga votuesit që thonë se ka shkon thirrimendje se duhet të përcaktohesh përfundimisht. Po duket se prap po i kthejmë asaj që zonja Osmani ja ka marrë dorën fakti që të kundërshtoj dhe me atë kundërshtit ja bëj vendin që të katapultohet në ato vende ku ajo konsideron se është e rëndësishme që të jetë. Po përndryshe është problemi madh për Lidhjen Demokratike në të ardhmen e afër se si do ta menaxhoj këtë situatë. Ju e keni ndëgjuar her pas herë. Duhet realisht uleshit të bisedonin apo të arrinin. Është e vështirë, nga se është e vështirë, kam provuar, është parti që njihet me faktin se i përbin edhe ato që disa parti tjera e kanë më të zërshme për ta bërë dhe gjithmonë e lënë me shpjegime që janë mendime ndryshe, është shumë e vështirë, e keni dëgjuar dhe të tjerë që nuk e kanë dëgjuar e kanë menduar thotë se ku e ka justifikimin vetëvendosja, apo edhe zoti Kurti kur thonë se ne kem shumicën. Parimisht kur ndalet njeriu mendon dhe thotë ka dalë bre burrë se ki bash shumicën, e ki veç një deputet më shumë se Lidhja Demokratike, ka shkon, ku ajo shumicë? Por është një hile këtu. Është një hile e madhe që ju ka kushtuar dyjave, e që mirë po ju bëhet, pse s'kan qenë sinqerta. Çka ka ndodhur? Kur po thonë vetëvendosja dhe zoti Kurti që ne kem shumicën, ata po pretendojnë mbase edhe me të drejtë se votat e zonjës Osmani, simpatia e zonjës Osmani, janë edhe të vetëvendosjes. Prandaj kur po thojnë jem shumica, ata po e thonë LDK-ja e Mustafës, e Azirit, e Veliut, është kjo, ndërkohë që shumica e LDK-s është me vetëvendosjen. Dhe mbi këtë parim po ndërtojnë një farë filozofie që shkojmë kur donin zgjedhje, prap do të fitojmë. Kjo është shumë problematike për zonja Osmani ka vetëm deputetin Haxhi Avdyli për krah saj. Për krah qëndrimeve realisht të veta. Kjo është e ditur tashmë. Ka, është e vërtet që ka, po ka më shumë se kaq, nëse i vështroni nuk duhet t'i përmend. Në nshkrimet janë bërë. Kur është fakt, je sakt në kalkulim, kur flitet për kuvendin, ashtu është, po ka dhe kryetar komunësh, ka dhe aktivist të tjerë, ka antar kryesisë, ka në këshillin e përgjithshëm që janë me zonjën Osmani. Pra nuk është aq e dobët sa mund kalkulohet nëse kiet parasysh veç ajo se e ka veç këtë 1, 2, 3 deputet po e zon. Pra ka më shumë nga ajo se si do të kalkulohet kjo situatë, nga ajo se si do të rreshtohet zonja Osmani saj përket vendimit gjykatës kushtetuese, pozitës së saj kryeparlamentare, si kryeparlamentare do të mbaret edhe ardhmja e saj politike. Unë nuk jam nga ata që besoj apo që ma merr mendja apo kam një farë lloj dyshimi se zonja Osmani shkon në vetëvendosje. Jo, unë konsideroj se zonja Osmani është aq e artikuluar, aq ka mendim edhe për kraje te një pjesë jo e vogël e Lidhjes Demokratike, është e vetëdijshme për këtë, nuk shkon në vetëvendosje të bëhet e dyta, e treta, e katërta, qëndron në Lidhjen Demokratike me shpresën se do të jetë e para, nga se është grua e re dhe shpreson që do të ndodhen ndryshime atje dhe do të veprojë ndryshe dhe do të ketë sukses. Zoti Abdullahu, ne të falenderojmë që pranuat jemi bashkë në këtë studio dhe të diskutojmë këto zhvillimet e fundit politike në vendin tonë, sepse në një formë ose tjetër po ndikojnë edhe tek gjithë ne qytetarët. Tek gjithë, patjetër. Faleminderit edhe juve. Faleminderit. Në Prizren u përurua parku inovacionit dhe trajnimeve. Në këtë ngjarje mori pjesë kryeministri në detyrë Albin Kurti me një pjesë të kabinetit të tij dhe ambasadori gjerman Christian Held. Rëndësia që ka ky projekt për zhvillimin ekonomik dhe përgatitjen e fuqisë punëtore për tre ka bërë që qeveria të investoj rreth 12 milion euro, tha kryeministri Kurti. Kryeministri në detyrë Albin Kurti i shoqëruar nga ministri e arsimit Hikmete Bajrami, ajo e ekonomisë Rozeta Ajdari,
Zëvendës ministri i Financave dhe Transfereve Ilir Aliu, si dhe ambasadori gjerman në Kosovë Christian Held, inauguruan Parkun e Inovacionit dhe Trajnimeve në Prizren. Kryeministri Kurti tha se inaugurimi i këtij parku është hap i madh për zhvillimin e teknologjisë informative në vend. Kemi Prizrenin pra me një kulturë dhe traditë të lashtë dhe tash po i ofrojmë një perspektivë të rinjve mu këtu që të zhvillojnë aftësitë dhe talentet e tyre, duke u ndërlidhur përmes këtij parku me tregun dinamik botëror të punës. Për shkak se parku paraqet një projekt qeveritar të rëndësisë madhe, parashihet që qeveria jonë të kontribuojë me marrëveshjen e bashkëfinancimit në shumë totale prej 11.9 milion euro. Ambasadori gjerman Christian Held tha se ky projekt do të ndikojë dhe në ekonominë kosovare. Kryeministri Kurti dhe stafi shoqërues i bën një vizitë qumshtore Sharri, ku u njohën me suksesin dhe sfidat e kësaj kompanie vendore të përpunimit të qumshtit. Kemi probleme normal si çdo prodhimtari tjetër, mirë po me kohën edhe me ndihmën e pushtetarëve do t'ja arrijmë qëllimit që të ecim përpara për ta ushqyer popullin tonë shëndetshëm me produkte origjinale pa ngarkesa kimike. Shteti i Kosovës duhet të jetë pranë këtyre prodhuesve, të cilët na mbajnë me ushqim popullsinë tonë dhe paguajnë tatimet për shtetin dhe praktikisht nuk marrin prej tij edhe atëherë kur kanë të drejtë. Ky delegacion qeveritar vizitoi edhe kompaninë e prodhimit të kabllove dhe përquese elektrik Proton Kabel në Prizren, si dhe shkollën e Minduraku ku po xhirohet mësimi online në gjuhën bosnjake dhe turke. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veseli ka vizituar liçenin e Badovësit për të parë nga afër gjendjen me mungesën e ujit. Kreu i PDK-s ka bërthirrje për kursim të ujit gjatë sezonit të verës, ndërsa ka bërthirrje për vazhdimin e projekteve madhore të propozuara nga PDK për sektorin e ujit. Ai ka shtuar se shteti duhet të fillojë të investojë për ndërtimin e 20 ujëmbledhësve sipërfaqësor të ujit, të cilët janë planifikuar të ndërtohen shumë kohë më parë.